Në këtë fotografi këtu kemi qenë në Jagovë, në ditët e para, si arsimtar, kur kom qenë në matematikë, si diplomu, me kolegët. Në shkollë të mesme, e kom pas edhe një shok shumë të dashur, Tahir Basha të shëmbjemnin, ai kishte Tahir Rexhepi, në Zvicër shkoi edhe ai, kem qenë shok të ngushtë. Eh, këtu në Tuhin, kemi dalë, ka fillimi kur hapëm paralelet janë. Këtu kom qenë ushtar në Kragujevac, e si që të komentuam kështu mas gradës, me 30 ushtar në mbikëqyrjen e ime kanë qenë. Vodnik që është. Po jo, s'ka është terminologji që e keni po, përdorur. Po, se nuk e dhe këtu ashtu është në vjetët e para. Këtu ke qenë si mësues si nxënës? Këtu jeni ju mësuesi? Po. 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 Këtu me kolegët e gjimnazit, kur kam qenë gjimnaz. Edhe këtu. Jeni me nxënësit, e? Me nxënësit. Këtu me nxënësit, kur e stërë klase këtu. Sa kishte interes nxënësi mësoni, mësuesi në gjimnaz? Kishte. Po. Kishte interes, kishte, por kishte edhe disa që e prishin punën. Si në i dridh, mrenda ke koke gruni, egjër ke, ke koke tjera dhe ashtu dhe një. Porse, një sen, është një përshtypje të madhe që më kanë lënë gjimnaz, edhe sot e kësaj dite, kanë pas një respekt shumë të madh. E sot e kësaj dite, ka unë e zajazit, të më gjinë, pleq janë, penzion janë. O, ku je bre, zotni Selim, bre, uj shumë mirë be kemi kalu, bre, uj e majmë men, bre, po pse be nuk krijove kushte të na shtrejsh në komë, të na vrasish, të mësuanjim, po, a respektuam jashtëzakonisht. Edhe këtu, këtu ke ne e kemi dalë, ke shkolla Jagullit përpara. Këtu në Tuhin kemi dalë, kolegët të ri. Edhe këtu kum qenë kryestar klase, po këta nxanës, pjesë, futballin e kishin shumë qef. Zotni Selim, duam një foto si futbalist dali. Urdhnoni, thashë. Edhe këtu në Tuhin, e rahmet pas edhe Isaj, që e përmendët ju, Kum qenë kryestar klase në këtë paralele. Edhe këtu kum qenë kryestar klase. Po ma vonë. Me thonë, ka pas nxanës. Ka pas, ka pas, ja, sa ka, ka pas. Ka pas. Edhe këtu. Kryestar klase në Tuhin. Po se... Po, interesant foto, po. Dhe thënë, të i zgjodhëm ne disa që kujtuan edhe punën e juaj, kolektivin që i kini pas gjatë gjithë kohës.